Durrësi njihet si qytet antik dhe bregdetar, por si çdo vend ka historinë e tij lidhur ngushtë me ngjarje dhe personalitete që e kanë shënuar ndër vite. Katie Koçi, për më të nëri, sjell në vëmendje rrugtimin e familjes së saj, duke nisur nga Stërgjyshi Krista Qorama, një nga firmtarët e shpalljes së pavarësisë. Gjyshi Kiço Koçi ka qenë deputeti i parë i zgjedhur në Kongresin e Lushnjës. Në të njëjtën kohë ka hapur të parën një cigare në Durrës, ndërsa Gjyshi Eftali Koçi së bashku me Maria Kaçulinin dhe Bedrije Bebeziqin çelën dyert e shkollës së parë shqipe për vajza në qytet. Një fenomen i rrallë për kohën pasi përfaqësonin tre besime të ndryshme fetare. Një njëri që i ka dhanë shumë Durrësit dhe shumë politikës shqiptare në të gjitha anët, po ta marrim si personazh. Është një nga firmëtarët e shpalljes së pavarësisë, si për Durrësin, ashtu dhe për në rangun e kombëtar. Një rrugtim që ndryshoi rrjedh me ardhjën e regjimit komunist, ku siç tregon Keti, familjes së saj ju pran krahët. Gjyshërve i pushkatuan djalin në moshën 23 vjeçare, natën e vitit të ri, në 31 dhjetor të vitit 1945. Për këtë familje nis një kalvari gjatë vuajtjes nën trysninë e regjimit komunist. Por fatkeqësisht me ardhjën e komunizmit, familjes tonë ju pran krahët në të gjitha anët. U persekutua. Gjyshi tim dhe gjyshe sime i pushkatuan djalin në moshën 23 vjeçare, djalin tjetër Gjogjin ja burgosën, ja internuan. Ne kemi hequr pasojat gjithmonë edhe ne brezion. Vet Keti ka qenë nga të parat në demonstratën antikomuniste në Shkodër, por me sa duket edhe pas ndryshimit sistemit, familja e saj ka mbetur në harres. Duke mos e fshehur zhgënjimin ajo e cilëson si fatkeqësi faktin që Durrësi edhe sot nuk jep kontribut për këtë familje që i ka dhënë kaq shumë qytetit. Kësaj sa i drejtohet bashkisë që është pia e rënuar që do duhet ishte shndruar në muze të ri më këmbet. Unë kam një kërkesë konkrete për bashkinë e Durrësit, që bashkia e Durrësit të kontriboj të japi atë kontributin e saj fiktiv dhe real për të rindërtuar një shtëpi që mund të quhet edhe shtëpi muze, sepse janë dy patriota të shquar që kanë lindur, fëmijët i kanë rritur me ndershmërinë më të madhe dhe kanë dhënë gjithçka për Durrësin. Rimëkëmbja e kësaj banese do të jepte mundësi vetë dursakëve të njihnin një copës të historisë së qytetit të tyre, po aq sa turistëve të shumë që zgjedhin vizitojnë Durrësin gjithnjë më shumë, jo vetëm gjatë sezonit turistik.